На Иена Воршип Шоу! Applaus, applaus! Hubelo! Mirëmbrëma, ju përshëndesim nga show. Full ship. Mirëmbrëma gjithë shqiptarëve në anën e botës, edhe sonte siç do jau tjetër. Nga shtëpia më e bukur dhe më e madhe e diasporës shqiptare, si gjithmonë në mesin dhe në zemrën e Zvicrës, në Lenzburg, të gjitha rrugët e kemi thënë. Të gjitha rrugët e qojnë në Full Ship Show. Kështu që, mirëmbrëma gjithëve, ju përshëndesim bashkë me Marashin dhe bashkë me Elenën. Marash na ke munguar shumë bro, e këto 3-4 javë që s'ke qenë tej, por përsëri të falenderoj që na ke kursy legët në xhep, s'kemi nevojë me shëtit botën, mjafton me po Instagramin tënd, edhe ne shëtisim pa harxhu. Kështu që Elena, mirëmbrëma dhe ty. Mirëmbrëma Altin dhe mirëmbrëma të gjithëve. Faleminderit që jeni edhe sonte me ne në këtë puntaç shumë të bukur. Mirëmbrëma të gjithëve. Bukur shumë. Tashi sonte do kemi emision interesante dhe në fakt sonte do kemi pak diskutim Kosovë, Zvicër, politik, Kosovë, politik Zvicre. Do kemi sonte dy tema interesante. E para do ta kemi me një deputet të Republikës Kosovës, po ashtu Miki Joni, e pash në Zvicër, e erdhe këto, thashti me në arë në Zvicër, thash. Mas si ke qenë pjesë e diasporës, sepse deputeti që do jetë në Full Ship Show pasaj, në moshën 8 vjeqare ka jetu, ka ardhë me jetu në Gjermani, ka jetu 5 vite. Pasaj në 12 vjeqë, 12 e gjysë, është thuj përsëri ka jetu në Kosovë. Thashti shoku jem, ke arë në Zvicër me na vizitue, me kalu po arë të shpia diasporës, me zhvillu një intervjistë së bashku, harroje që ka ndodhur dhe ka marrë me zërë, vëlla, me zërë, ja kam shkrypi dhe se e trenë duhe ngrej. Për ndryshe, flasim në gjuhë zyrtare. Zoti, Mërgim Lushtaku, deputeti i Parlamentit të Republikës Kosovës, sonte do jetë në Full Ship Show që do e pyesim pastaj pak për eksperiencën e tij, edhe në diasporë, edhe në Kosovë, politika, investimet, gjëra, gjitha këto me rall, do ta kemi pastaj të ftuar në studio. Për ndryshe do kemi deputet tjetër të Parlamentit Zyriut, i cili është Daniel Offler. Do jetë pastaj edhe parlamenti, deputeti i Parlamentit Zyriut, ku do vlasin pak edhe ish, mos e harroj, oficer apo që thosht e? Ish oficer. Ish oficer i ushtrisë veterane me mision dy herë në Kosovë, mision paqëruajtës, ish oficer i ushtrisë Zvicrës në Kosovë, me mision Daniel Offler, do vlasin pak edhe për aktualitetin, për këtë krizën globale që po e mundon gjithë botën tash, jo lufta ne, jo këtë, jo ne, edhe për situatën në Kosovë, edhe në Zvicër, por mbi gjithë është edhe kumari jemi, Daniel Offler, publikisht tashmo, jemi kumari edhe e përshëndes shumë Danielin edhe do kemi pastaj. Po përpara se të dalim në të dy personazhe të ftuar që i kemi, ne do të falenderojmë sponsorët tanë të cilët janë me neve gjithmonë, dhe pas sponsor nuk ka. Ne e vlerësojmë se cilin sponsor dhe janë të shenjtë për neve. Vazhdojmë me fshatin turistik në Makresh, unë i them gjithmonë në Gjilan. Kompleksa Nesi, fshati turistik, fshati më i mirë, fshati më i sigurt dhe fshati më i kompletuar me standarde zvicrane. E investuar nga një shqiptar që ishte pjesë e diasporës. I kthyer dhe investuar Kompleksa Nesi, ku ka bërë një mrekulli me vila, vllaçko, mos i ngatroni vikendicat me villat, a? Vill 252 metër katëror në shtëpi, vllaçko. Plus pishina rreth 28-29 metër katëror, pishinë verore dimrore, plus 7-800 metër tok katëror secila tok, secila vill. Pra, një fshat turistik më rrash që vlen, mund të theksu, mund ta thuash pak gjermanisht më rrash nëse don me e kuptu dikur që s'm kupton më shqip. Patjetër. Der Baukompleks Anesi befindet sich im schönen Dorf Makresh in der Gemeinde Artana bei Gjilan, auf über 1000 Meter über Meer. Die insgesamt 50 Häuser mit modernster Infrastruktur bieten den Bewohnern wunderschöne Natur. Faleminderit shumë Kompleksi Anesi. Kalojmë në Ferizaj Dakon Investment, Baci Towers, dy gullat e Bacit.
realisht dy kulla të investuara përsëri nga shqiptarët diasporës, nga Gjermania, Zolli Nazmiviqa, dy kulla shumë të larta, 20 e sa ka që janë, me siguri dhe asistencë 24 orë, dhe me siguri nga tërmeti, pra deri në 9 ball, larg qoftë edhe nga fatkeqësitë sismike, ju bën ball Dako Investment. Ju ftoj gjithë diasporën kush ka dëshirë të jetë pjesë e këtij kompleksi, mblene banesën tuaj në Ferizaj në Baci Towers. Das Unternehmen Dacon Investment baut den prestigeträchtigen Geschäfts- und Wohnkomplex die beiden Hochhäuser Baci Towers im Zentrum der Stadt Ferizaj. Die Wohnungen in den Baci Towers sind die richtige Wahl und der richtige Ort für alle, die ein modernes und familiäres Leben führen möchten. Falim Dirchum, Dacon Investment. Falim Dirchum, Berisha Group Park Residence. Das renommierte Bauunternehmen Berisha Group hat sich auf Wohnanlagen mit ausgiebigen Grünflächen spezialisiert. Sie bieten ein ideales Gleichgewicht zwischen modernem Wohnen in der Stadt und in der Natur. Falim Dirchum, Berisha Group. Të gjitha ta, katunarë si puna ime që dojnë mu bo qytetar, juftoj që të shkojmë në Park Residence në Berisha Group, ku ndërton edhe në Viti, por edhe në Fushë Kosovë. Berisha Group Park Residence, falim dirë që jemi folë Shqipshon. Ja, ku e keni vizitkartë e numërit telefonit, mos harroni, edhe të Kompleks Anesi, edhe të Dako Investment, edhe të Berisha Group, edhe të Ozon Heklinik që të përmendim pasaj, këtë verë, pushimet verore na presin, do të shkojmë të vizitojmë dhe të blejmë, bëjmë pjesë atyre. Ja, ku e keni, up! Faleminderit shumë Ozon Hair Clinic, di eksperten fyr hartransplantacionen in Prishtina und in Shkup. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit Ozon Hair Clinic që je me neve dhe për të tretin vit radhazi. Faleminderit shumë që jemi neve, partneri jon i sigurt dhe i mirë, dhe faleminderit për punën tënde dhe të mirë që bën ndaj shqiptarëve të diasporës, por edhe të vendinjes dhe transplantin e flokëve që e bëni më mirë se askush tjetër, pa dhimbje, pa efekte anësore, me mjekët më të mirë që i ka Stambolli të ardhur në Prishtinë. Faleminderit shumë Ozon Hair Clinic. Pa humbur kohë. Pa humbur kohë. Ndërkohë që thu pa humbur kohë, koha humbi. Apo jo? Ashtu. Apo jo Elena? Hum pak. Ndërkohë që paradox. Pa humbur kohë, paradox, tamam. Pa humbur kohë, koha humbi. E ftojmë në Folkship Show për një intervistë rreth jetës ti. Politike, private, marrëdhënies me diasporën, marrëdhënies me parlamentin, me Kosovën. Gjitha këto me rrallë, mendimi i ti për shqiptarët e diasporës. Për investimet, gjitha këtë më rallë, deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin, a me e thonë zotin, unë jam basin, fakt. Ta pjës të kur të vina, ti drejtojmë me zotin, apo drejtojmë me emra të mamë. Po, momentalisht, dhe sa të ma marë konfirmimin, dhëtë me shku këshu, zyrtarisht, zotin, Mërgim Lushtaku! Mirë se erdhe në Fullship Show. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit shumë. E tash dilema ishte, zoti Mërgim, si do drejtohemi? Zoti Mërgim, zoti deputet, qysh do e kemi luksin për ta zhvilluar intervistën, ta dim vëlla ose më kritikojnë pastaj. Më thojnë mua ti katonar, o ti po shkoll, o ti çysh i thu di emrin i deputetit direkt. Po pritë vëlla ta marr konfirmimin se ndoshta kena jam bat si maspori. Jam bat, apo jo? Duket një vjetë ma i malë. Një vjetë ma i malë. Besoj që këtu formalitetet nuk në duen fare, bilis sidomos këtu në shpinë e diasporës, në Folkship, dhe më vje mirë maspori që kam knatësin me prezentu edhe me bashkëbisedu me juve bashkarisht, edhe përmes juve edhe me shumë shqiptarë që juve i përcjellin, edhe neve në Kosovë në rastis shpesh mi përcjell për kundër dinamikës tonë. Kështu që fjala e zotit tonës më mirë mos me drejtohemi direkt si kolega. Me emrin Mërgim, deputeti vjen e shkon, okay. Sot jam deputet, nesër nuk jam. A, e bukur. Mbi gjitha duhet të jemi njerëzor, human, duhet të jemi modest sepse pozita vjen e shkon, por mbi gjitha mbetet karakteri, mbetet miqësia dhe marrëdhënë që i ka lënë me njërë tjetërin. A ju kam thonë, edhe sa mirë, po e thotë sot Mërgimi që pozita vjenë e shkonë, por ja mund vinë, mund shkojnë, e gjitha këto me radhjanë të kalushme, kurse karakteri ngellë. Kështu që mu drejto thotë Mërgim, dhe thotë se ma vunë mund mos me qenë deputetun. Kështu që bravo qofë për modestinë. Për modestinë vjenë mirë, Mërgim. E kënërsi që të kemi studio, mos pari, unë me zërë, se zërë se me arë, po me zërë të këmë marë, sot me arë tu, në Folkship Show,
jo për Joe, po kam dëshirë me ditë pak mërgim çysh funksionon tash llase na shalcat ne që jemi jashteti. Unë e kom parasysh që juve ju dhimse më shumë. Pse ju dhimse më shumë? Ju thoni gjëna të shkretë, qohen 5 më nxjesit, shkojnë të puna, lodhen, mundohen, punojnë, e kanë jetën e vështirë. Du me ditë mendimin tonë për neve, jërë mas mori, që mendimi kje për ne shosë. Unë mas i kom qenë dhe vetë pjesë diaspore se di shumë mirë, qëfare është angazhimi, edhe pse kom qenë mush 3 në Gjermani, moshën 8 vjeçare, si që ta dhe maheret, dhe kom përretu shumë pjesën e largimin nga Kosova, si që e ka dertë gjitha shqiptarë, dhe gjitha kush ka dëshirë më përpare se me jetu vendin e vetë, Kosovë, Shqipni, ku e ka vendin e vetë, nuk ka asë këndë. Po, sigurisht që rrethonat e jashtë zakonshëm me besoj shumicën e shqiptarëve kanë shty që me ndërru vend banimin, qofshin ato ekonomike, qofshin ato për shkak përsekutimit që kanë ndodhur më herët, edhe qoftë edhe shumë gjëra tjera, por besoj se shumica e shqiptarëve kanë shtëpinë vet në Kosovë, kanë në Shqipni, në Trojë shqiptare, Maqedoninë e Veriut, Malzi, ku do të shoh ku janë shqiptarët, e kanë ato e konsiderojnë shtëpinë vet. Pastaj shpinë tjetër që e kanë ndërtu, me shumë mund, me shumë sakrificë, edhe kanë kryu një integrim të plot, që unë vjen mirë për i shqiptarëve në diasporë, që janë edhe pjesë e krenarisë, sidomos Zvicër edhe në Gjermani, janë pjesë e krenarisë edhe shihet si aset i shtetit zvicëran, më tho, shqiptari, se ka është integru mënyrë më të mirë të mëshme dhe i ka respektu gjitha ligjet që janë në atë shtet. Edhe më e rëndësishmja, deputet, është që ne shqiptarët e diasporës, për shembull, nuk e harrojmë mendlinjen. Për shembull, ka shumë shqiptarë diasporë marrash që rikthehen edhe investojnë në vendet tona. Si për shembull, po marrni shembull tash, e kam një mik temin prej Gjiloni, Balon Ramushi, që ka investuar një fshat, kur themi një fshat turistik në komunën Novëbërt, fshati Makresh. U kam qef gjithmonë me thonë Gjilan, nuk e di pse, e ka ndërtu një fshat, pra ka qenë pjesë e Zvicrës, Valoni është këthy, ka investu, e ka bërë një investim gigant me standarde zvicrane, gjitha kushtet si në Zvicrë. A është kjo një shembull i mirë, qëfar mendimi ke? Për koincidencë se një onë e Valonin shumë mirë dhe kom vizitua dhe lagjën. E kjo dhe shokët, Valon? Po, e kemi mikë përbashkët, dhe më thonë? Një mikë përbashkët, një plus më shumë. Valon, ku je? Më po që ki, prej të shokve. Dhe më kalo për shtypje, vizioni, përkushtimi dhe ruajtje standardit. Sepse, me të vërtet edhe njërën dhe kritika që e shok nga diaspora shqiptare, është ku të vinë vendin lindjes dhe vendin e tyre, e shok që ka kritika edhe për ndërtimin, që kanë edhe plëtsisht të drejtë. Po e kom po që të Valoni edhe të kompleksit që ai, si që quhet kompleksit anesi, që realisht ka rrujt një standart me fillt, edhe më vjen mirë që të jenë ky shembull të shërbejë edhe shumë shqiptarëve të diasporës që ka mundësi me investu në Kosovë, ka mundësi me pas sukses dhe ka mundësi me pas një vizion që shikoha dhe Valoni për kompleksin anesi dhe me rezultatin që fare ka bo. Kështu që besoj si Valoni ka shumë shqiptarë që dëshirojnë me investu në Kosovë, po ndoshta edhe nuk kanë pas hapësirën, mundësinë, edhe sigurisht që kjo është pjesë tani edhe e debatit edhe politik në kuvendin e Kosovës, se si ne diasporën shqiptare me mundësu edhe me largu barierat edhe bërokratike që i kanë në Kosovë që me investu. Ndërkohë që po flasim, ja ku është kompleksanesi, ja ky për këtë fshatin bëhet fjalë që po flasim tash. Ja çfarë vilash, çfarë investimi, standard Zvicër, vëllo, krejt mu bo pjesë në qatë vend, edhe e kena Zvicërën e vogël aty. Shumë bukur. Shumë bukur. Çfarë roli lun diaspora për të ardhmen e Kosovës, si pas teje? Realisht diaspora në vazhdimisht ka luajtur një rol të rëndësishëm për Kosovën sidomos, sepse diaspora ka qenë shtytësi kryesor, shtylla kryesore, dhe burimi kryesor i mbështetjes të luftës shlirimtare të Kosovës. Nga diaspora ka orë mbështetja ma e madhe, në më do ka qenë Femila Drovci, Ilas Kodra, Beka, e shumë, mesin tyri ka qenë edhe baba im, që ka qenë në diaspora dhe janë urnizu bashkarisht dhe kanë mbështet luftën e ushqekes qoftë me mënyrë
intelektuale duke shprehur paknacinë me padrejtësitë e mëdha, domethënë që kanë bë në Jugosllavi, edhe qoftë domethënë edhe me luftë edhe me pushkë. Edhe sigurisht tash në këtë fazë është edhe mbështetja kryesore mbetet pjesa domethënë e zhvillimit të shtetit të Kosovës. Që ta shtojmë pjesë që thënë mesin e tyre ka qenë dhe baba im, mbi emrin fakt është rreth i gjerë, por baba juaj e meriton t'ja përmendim me emrin, se është kontribuesi i madh për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, është zoti Samil Lushtaku, mërgimi është djali i Samil Lushtakut. Kështu që e meriton i Eduard Tokiti. Ti vetë din se qësha jeta në diaspor, paka shumë. Ki jetu në Gjermanim do këtë, për sa vita, mundesh me në tregu pak? Po, atje kom jetu për 5 vite, dhe sigurisht kom shku në shkollë fillore, dhe deri në klasën e 7, pastaj dhe mesin e angazhimit tem si djali i ri, në atë kohë kam qenë edhe në sportë luftarake, kam qenë tekvando, dhe kam qenë edhe mjeshtër i vogël i karates, i tekvandos, po gjithmonë ai malli për Kosovën, më ka bërë që më iknu kongën e Kosovës nëna ime, gjithme atë mall shkojsha në shkollë dhe me këtë kongë shkojsha edhe në shkollë dhe u kthesha për shkollë. O i Kosovën nëna ime. O i Kosovën nëna ime. Bravo. Bravo. Çfarë eksperiencë ke për ty kur je kthy tani në Kosovë me ty? Shumë pyetje me vend. Mund ka dukë që dielli po lin ndryshe, po lin më ngrat, po lin më ndryshe dhe sigurisht pjesa sidomos në Gjermani po foli unë kom pas vështirë më socializu personalisht vitin e fundit kom pas një afrim edhe me gjermanët edhe me qytetarë tjerë që banojnë në Gjermani. Po prapë se prapë kom pas në vendosje dhe nana më ka pyet i kena pas letra në Gjermane, djali jam më dojna më këthy, prapë në Gjermani. Okej, okay, interesant, dhe? Dhe e kom tha nëmë, asë nuk vjen shprejhe, më këthy në ryshe këto, kina familjen, kina shushnin, dhe besoj që kina mi kryu një tarme të mirë. Dhe besoj që shumise shqiptarve e dëshirojnë një gjëtë të tilë, por besoj që na jakim e rritë, pësë që kanë rritë dhe shumë shqiptarë, po pa marë se që asoj, në diaspor shqiptare, unë edhe me takime që kina po sot e dje në Zvicër, i kanë dy pytje. Qyshja e mirë, dyta pytje është, a e konë në Kosovë? A e ke vizitu Kosovën, a e ke vizitu Shqipnin? Edhe kjo më kalot për shtypje, për dashurin e madhe që e kanë ndaj adheut gjithë shqiptarët. Qëfar mesajji jo kisha dhanë, si të mos rinis, që atë këshyrë me ikë për Kosovës, me jetu jashtë? Edhe i mesaj, bashkan gjithë me këta rinis që përdojnë më këthinë Kosovë. Po. Janë bo dy fenomene. Mm-hmm. Një fenomen që tash kemi njohur dhe është bo pjesë që dojnë me lëshu vendin tonë me ikë. Një fenomen tjetër kohë të fundit është bo një loj trendi që shumë shqiptarë po diskutojnë bilës me konejt a i ditë që më tha për zotin me valonin konejt një ditë që më tha për rasti 4 i 5 që për konejt sot më njërë që më tha për janë të dash më këthinë Kosovë. Pra, unë s'po du me dhonë këtë mesaj që jam të dosh me bo një reklam, më këthuj ose me dalë kush prerë se më ka shku në ona një herë në emision bro, viral më ka shku të masho se e bo një mesaj, mos luni, mos delni se është vështirë me jetu këtu. Pra nuk e kuptu në mesajin tim. Unë edhe është mesaj, mos levizni sepse nuk është mo, është dhe e konga Gjermania se është mo si përpora, nuk është mo gurbeti si që ka qenë. është shumë e vështirë këtu, vjen edhe pak problem. Por këto dy fenomene mendim tonë, mirë. Më pyetje me vend. Ne kemi debat vazhdueshëm edhe në Parlamentin e Kosovës për çështjen e emigrimit. Ne, siç e dim fatkeqësisht, shumë vonë kemi arritë liberalizimin e vizave padrejtisht, sepse 2015-14 kemi i plotësuar të gjitha kriteret. Pse vëlla nuk u mor liberalizimi kur u festu bile në atë kohë? Është festu më të madhe dhe me drejtë u festu, po në fund ditës, domethënë vendos, domethënë institucionet kryesore të Bashkimit Evropian. Edhe ato ishte ma shumë qështje politike, sepse edhe partit që kanë vitu në të ku, ishin kunder, dhe më thonë, migrimit nga vendet e tjera, dhe sigurisht që ato politika kanë ndiku që mësë me marrë, edhe pse kriteret janë të gëtësura. Si do qoftë, tash i kemi liberalizimin e vizave, ma Kosova nuk është geto në Balkan, dhe e kodë të drejta se që kanë vendet e tjera në besë. Dhe normal që dytërimisht
e kemi kërkesa ndryshme për liberalizim dhe për emigrim të shqiptarëve të Kosovës në diasporë. Mesazhi jam ku do që të shkojnë, letë jenë shqiptarë krenar, letë jenë punëtor krenar, letë mundohen me ka përfaqësues më të mirë të vendit tyre dhe uroj më së pari të kenë shëndetin, fatin dhe të gjojnë një mirëqenje nëse ata kanë plan me ardhë në diasporë, në grybet. Por besoj edhe në këtë pjesë, po kam me pas në realitet është kam me pas si edhe ti se është Evropa, se si është Gjermania, Zvicra, nuk është që mundesh me arrit me lehtësi deri te suksesi, duhet shumë mund, duhet shumë sakrificë, ndoshta Kosovë duhet me pak mund me arrit më shumë se son Zvicër në Gjermani, për arsye se ki vend banimin, e ki familjen, e ki shumë tatimi e matë lira, por sigurisht që është drejt elementare çdo qytetari që me përvu me jetu dikon tjetër edhe me, po kudo që të qovë, kudo që të shkon, do të me ditë që ja dheu i tyre është vend linje tyre dhe është Kosova. Në fakt, mërgim, du të bazohëm edhe te i person që e pash një ditë shkova në Gjermani, e kam familje në Gjermani, shkova me vizitu, edhe kur po e shof një djalë prej Kosovë, një burë në fakt prej Kosovë, me kufera të shku drejt aeroportit. Në fakt, vëndri me njëfte dhe shkajt ju folë me të të përshëndet. Edhe, tha, ku e të shku, tha, jem të hikë për Kosovë të u këthy. Tha, unë kam marrë në Gjermani, tha, më kanë dalë, dhe kam marrë të 6 mujë, më kanë dalë letrat, më kanë dalë bashkimi familjar, dhe javën tjetër normal, kam pas me marrë familjen time, më ardhë në Gjermani, por, tha, jo, e ndryshova mendjen, tha, unë, jem sot me këto valigje drejt në aeroport me shku më këtu në Kosovë, se bona llogarin, tha, pak, shumë pak më mirë se sa në Kosovë, më del këtu. Për shumë pak, tha, më mirë, tha, flejë rahat në shpinë time, punoj në vendin tim, jetoj në vendin tim, mundohem me kriju të ardhme në vendin tim. Më ka bërë shumë përshtypje. Ky është një fakt, edhe personin fjalë e ta shenjove, një vëndri, edhe më dash me lyp kontaktin dhe kam dëshirë me gjetë kontaktin e ti, me të bëhë këtë intervistë sa më të besueshme, sepse njerëzit edhe mendojnë që më është propagandë kjo, por kjo është shumë fakt që e la Gjermaninë. Pasi i doli bashkimi familjar, i doli, i mori letrat me ardhë familja dhe nusja, tha jo nuk i marrë, nuk i la më këthy, me ardhë të, tha du më këthy. Unë personalisht kam miq nga Londra, që është profesor universitar, edhe ka vendosur më këthy me familjen në Kosovë, dhe pare se me ardhë në Zvicër, e pa dhe telefonat më taku me pini kafe me ta. Edhe më ka orë mirë, thash, agroni, thash, kur po vjenë, se edhe ka orë një mikë tjetër, një shok tjetër, tha, a i ka bo plan, thash, ma herë se ti më këthy në Kosovë, tha, atina halës i kam bo punt me orë. Do me thohë, si shtatë edhe jo ka shumë kërkje i sa, më këthy prapë në vendin e tyre, sigurisht pas edhe suksesi dhe në diasporë, por besoj që është që ishte kuhe, lume aj që e gjonë mundësin, edhe ka pjesën financiare që e kryon një stabilitet dhe mundet më këthy me jetu në Kosovë, besoj që është një vend i mrekullueshëm, sepse gjithë, si shtash, e dëshërojnë më ardhë në vend linjën e tyre, mi po farefisi, mi po vlau, mi po nanën, mi gjitha babën, edhe mi përqaf, mi po së mundësi mi përqaf shdo ditë. Dhe guri i ronë përshën në vend vetë. Kush i ka gjallë, sigurisht edhe guri i ronë përshën në vend vetë. Shqy që shqiptarët e kanë vendin e tyre në Kosovë, në Shqipëri, në troje shqiptarë, po pëmërë se qasaj, ato ku janë, edhe na si politikanë do të me komë bështetës tyre në mënyrën institucionale. Absolutisht. Po, Elena. Fa. Ne në një farë mënyre, shtylla e popullit është politika në një farë mënyre. Ti, si politikan, si deputet, cili është vizioni ytë, dhe më thanë, në këtë rukëtim? Qfar vizionit ki? Ndryshë ndoshta nga të tjertë? Realisht, une kur këm hynë në politikë si gjenerat e rejë, këm hynë moshën 30 vjeqare në politikë, nuk e këm mëndu që hi deri në moshën 40 vjeqare, si do qoftë rrethonat familjare, rrethonat e përfaqësimit edhe kërkesat e shoqërisë në atë kohë që mi vlerës mi mbështet një frymë të re, një gjenerat të re në kuvend të Kosovës nga partia cilën vi, nga partia demokratike e Kosovës, ka qenë shtytë si jam me merë me politikë dhe mi përfaqësu ato vlera që janë. Besoj që gjeneratët e reja kanë një dinamikë më të madhe.
kanë kërkesën që të ndryshojnë shumë rrethana në Kosovë dhe në çdo shtet. Dhe prandaj unë mundu si gjenerata e re mi përfaqësu ata me kërkesa dhe me kohë më dinamik në komunikim, sepse gjeneratat e reja duren zemër më shpejt vjen të komunikimi se sot ndoshta gjeneratat e vjetra, jo pse nuk e dëshirojnë, po jam mësuar me gjitha mjetet, do të thotë platforma online me komuniku dhe me ka sa më afër qytetarëve. Se fund ditës politika është art i udhëheqjes. Është me institucion që ti ndihmon për me realizuar një drejtë tina, edhe pse ndoshta ai kish mund të më arrit me shumë vite, ti ja mundson me arrit më shpejt sepse i ndihmon me formën shtetërore. Do të thonë, vizioni jot është më ba zani i popullit. Vizioni jem është me ka zani i qytetarëve të Republikës Kosovës, i popullit tem, që mi përfasu densisht dhe mi bo një vend më të mirë për jetesë, si kurse ne që dëshirojmë i po Zvicrën si story suksesit, ashtu edhe Kosovën. Sigurisht që Kosovën së mundu mi bo Zvicrë, por besoj që synimet larta gjithmonë është të dëshirueshme që me marrë model Zvicrën që me pas një funksion dhe me ko Zvicra e Balkanit, por si do qoftë, besoj që ka sukseset jashtëzakonshme në krahasim me Balkanin, autostradat më të mira të kena, në krahasim me Balkanin kemi investim më të madh në Kosovë dhe kjo është një histori e suksesit në dekadën e fundit të realisht si Kosovë. Kjo është me torë mirë edhe është krenari edhe sidomos ku të dëgjon nga palët e treta që janë ndërkombëtarët. Kjo është aja suksesi ju në besoj. Si politikan, tërshi po e marë si përgjithshme politikan, cilat janë arsyet që ti mua më thua altin këthëu në Kosovë, sepse për këto arsyet du të këthesh, dhe cilat janë arsyet që ti më thua altin akoma mos të këthe, se akoma sështë për të këthy. Të dyja i du. Është vështirë këto dy të më thonë, po pavarësisht, jo pse ne jemi opozitë, që dini, po pavarësisht ku dalë jashtë vendit, unë e përfaqësoj Kosovën. Edhe diasporën, pa tjetër. Gjithsesi, po kuptimin shtetëror, përfaqësoj Kosovën, edhe ku shkojnë delegacione të huaja, nuk mundona me ka opozitë jashtë vendit, sepse fundit, ata i dinë se kina se cili mendimit pro atë kontra në vendin brenda. Ne dëshirojmë sa më shumë më këthy në Kosovë dhe nuk ka asë një arsyje për mos më këthy në Kosovë. Arsyje në aspektin ligjore, juridik, sigurisht që në aspektin ekonomik, së dëmës, tatimet jam atë vagla. Mundësit ka matë mëdhaja kuptimin që ka më hapsirë nëse vjen e investitur, së dëmës, me dhonë dhe komunat tukë, me apë mundësin që me investu në infrastrukturë rrugore, në infrastrukturë, dhe më thotë, të rrymës e gjitha këto, që atyve mi alisu investimit. Edhe unë e shohë edhe investitorë, jo vetëm të Kosovës, por edhe Gjerman, edhe Zvicran, edhe Anglesë, që kanë orë dhe kanë investu në Kosovë, edhe janë store suksesit në Kosovë. Hiç më larë se dy javë, ku marë informacion nga një mikë imi që një fabrikë Gjermane, ka orë nga Polonia, ka hopë fabriken në Kosovë. Për shkak edhe shumë rëfanave të çmimeve, gjërave. Dhe kjo tregon që është mundësi që edhe gjermanët, edhe shumë diasporës, sidomos të ndërkombëtarët, që ata dëshirojnë me investu. Për mu, si politikan, është e rëndësishme me bëni dallim mes diasporës shqiptare dhe investimeve ndërkombëtare. Pse? Besoj që ne duhet me dhonë mundësinë më pari diasporës shqiptare që me investu në Kosovë, pastaj nëse nuk ka interes, atëherë me dho mundësin një ndërkombëtare me investu, sepse nuk duhet të me dho fill, do në thonë mundësin një ndërkombëtare, ku ki mundësi me dho një shqiptare që ka lindë, u rritë, e ka familjen, edhe përkushtimi i ti për vendin është më dhe se sot di një ndërkombëtare në këtë aspekt. Si pas te, cilat janë problemet më të mëdhaj që i ka Kosova momentalisht si shtetë? Kosova i ka probleme në aspektin e papunësis, formalitetit,
më thotë të formalizimit të punëtorëve, ka problemet në qeverisje, tash mas e një mes në shqiptarëve në pikrutë zëdrej që po folëm brendësit shtetit, se ju jeni vetë Kosova. Në këtë aspekt, ne edhim që kjo qeveri që ka qenë edhe eshtë në pushtet prej 2021-tës ka premtu shumë, ka premtu sidomos diasporës shumë, e shumë pak i ka realizu me keqardje, në bazë dhe takimeve që kam, janë shumë të zhgënyën shumë shqiptarët e diasporës, por sigurisht që ajo mund të mu vërtetua dhe në zjedhet e ndryshme, por one e kom pa që ka nevoj ma shumë mbështetje diasporës, sidomos në investimet në Kosovë, sepse dëshrojnë një lej garancioni nga shteti. Thetë, unë përdu me orë me investu në Kosovë, për që do është garancioni jam. Dhe këtu nuk do të thëtë që me orë Albin Kurti, mergim në shtoku, filan festeke si politikan, me orë dhe me thohë që ti do të me, unë jam këtu, ti do të me kryu. Përdu me kryu institucionin që a i rinë ofër diasporës dhe i thëtë, këtu i ki gjitha logistikën, ligjore, ekonomike, këshëlluse, dhe shumë mbështetje tjera nëse ki probleme që ti mi posë dherën hapur. Problem tjetër mbetën në më thosh zhvillimi ekonomik, sepse në këtu rrethana, së do mësë pasi kërët e qeverisë e kam përmen luftën, e kom vrejt një frikë që njerës të kanë, realisht edhe luftë u përmen ju vetëm në Kosovë, u përmen edhe në Evropë, se që dini edhe jo, por besë që ku është NATO, ato s'ka luftë, sepse din që nëse e sulmuj në një shtetë ku është NATO, e kanë sulmu dhe NATO-në, dhe në këtë aspekt Kosova është me NATO-në, dhe NATO është në teritorin e Kosovës, në shtetin e Kosovës, dhe nuk ka frikë për atë pjesë, dhe duhet mja hekë nga këtë frikë, është qësu sepse e përmenë kryeministri këtë pjesë, po se do qoftë është në përgjithësinë e ti politike. Kosova sfidë tjetër ka edhe pjesën e zbatimit ligjit mirëfillt. Në më thosë e ligjit ka gjatë mira i kena, po ne kemi realisht një munges të zbatimit me të mirë të ligjeve, sigurisht që edhe këtu në do të me forcu si organ bikëqyrës edhe i ekzekutivit i qeverisë në këtë pjesë. Sa rrezikshme u konë kjo situata e fundit e konfliktit mes Serbisë dhe Kosovës në veri? Në mujtë e fundit ose në vitet e fundit, a për një me, ka pas mundësi me mendothë, do më thënë me krisë luftë apet? Ose dhe a ka mundësi? Po, ose a ka mundësi, apo ashtë vetëm propagandë? Ne gjithë mundët të jemi të kujdeshëm, sepse ne gjithë mundët kemi po që Serbia ka sunimit soja, po dhe rrisot thashtë edhe maherët të është këfori në Kosovë. Po nëse i këfori, mërgjim? Si ku ka ikë prej Afganistani, si ku prej Iraku, që ka ikë mërën Ne besoj që kemi burra dhe kemi gra të cilët i dalin në zëtë vendi që që kanë dalë ushtërisë lirimtare e Kosovës. Dhe jo vetëm ushtarë të Kosovës, po kemi edhe luftëtarë që e dhajnë prap jetën për Kosovën dhe kemi edhe generatat të reja që janë gjithë mund gashëm për me dhajnë jetën për Kosovën. Se kjo është në funditë shpia jonë. Ata po dojnë me pas nëse kanë asë i planësh vetëm mi bo një padrëci edhe mi morë një tokë që nuk i takën. Na s'kina shka me hupë, na që të vene kina dhe fund ditës, prap kina me dirdhë gjakë për me ardhë mi mbrojt të truje tona. Dhe besoj që ata e din këtë gjopë, posë në jetin politike, tash kjo ndonjëherë keq interpretuhet edhe keq, si me thonë, propagandohet më mirë me thonë për interesa të branshme politike, që realisht dështimet kryesore që i ke në qeveri se mundohësht me vu një humbjit vëmendjes, një dekoncentrim prej problemeve të mëdhaje që ka shkaktu Covid, krize ekonomike, etjere, etjere. Ne kemi ushtrin që besoj në Balkanë shumë e fuqishme dhe mbështetur edhe nga ushtria Amerikanë dhe Turke dhe Gjermane dhe kjo është krenaria edhe ju në si Kosovë. Personalisht ti si deputet, vlo, po të shofë shutë, frym, sen e gjona, fe, meresh me sport, me fitness, me gjona, amon bodyguard, a ki nevoj për bodyguard ti, sigur i amon me veti, o i del zot vetës? Allo, një kërë s'kem pas nevoj për bodyguard. S'kem pas nevoj? Qa të thotë, s'kem pas nevoj si i fort veta, po qësh? Jo, besoj që nuk i bojnë e punën për me pas bodyguard. E fort ishte kërë. Sepse funditës i na vetja, ato që e thamë parlament, e thamë edhe në rrugë.
ato që e tham në rrugë, e tham në kafe, e tham në restorant, e tham në ud. E s'ke nevoj, prapër me pasë, sigurin. Kështu që, ku tjeve të vetja, ku nuk i bënë, së të mos pa drejtësi, kërkuj, nuk ka nevoj asë për bodyguard, asë për... Cila është arsye? E ta dikosh i merë dhe gjipat e zi, e merë ma shumë bodyguard. Po, që me botash, ajo që është e politikës. Pa, cila është arsye që politikanë në një farë mënyrë kanë një famë të keqe? A ndoshta që marrin vërtet përgjësi që nuk ju takojnë, apo që vërtet nuk bajnë ato që vërtet ju takojnë? Kjo pyetje për një milioner, kjo pyetje shumë e vështirë. Realisht, kjo varet prej personalitetit, sepse politikanë nuk është domosdoshme me kohë që ke studiu shkenca politike, edhe pse unë këtë rast e kam studiu edhe shkenca politike, edhe jam master i menaxhmentit. Por e varet krejtësisht prej karakterit të një njeriu që hyn në politikë dhe që do më dal pastaj edhe pi politikës ose që vazhdon politikën. Besoj që në shumicën e rasteve për shkak se vendimet janë kaq të mëdha që ndonjëherë nuk i përkojnë dhe prishën me shumë grupacionet e interesit, grupet e interesit, fokus grupet që shuan shërni. Dhe sigurisht që ato pastaj marrën edhe epitetet ndryshme ndonjëherë në superlativ, në aspektin pozitiv, ndonjëherë në superlativ në aspektin negativ, varësisht cilën të bërë politikë që ndronë, por mua me intereson ma shumë me dëgju gjithë mund, personalisht po flasë, sidomos qytetarë të cilët jetojnë në shtresat e mesme, që kanë një këndvështrim jashta partive politike dhe thujnë, bravo i Kuçkë, ide e mirë. Bravo i Kuçkë, nisë me ligjore, është e mirë. Njëllë ndërtu, edhe pse në Evropë flitit për shambull që dojmë i largu veturat me naftë dhe dizel në përgjësi, dojmë i me instalu veturat me elektrik. Edhe pse kanë shtyt 2025, në kanë qitë dhe ne kanë shtyt 2030. Ne në Kosovë kemi pos një sfid, që kemi pos 10 veturat 10 vjetë më të vjetër, nuk kanë pos mundësi më për tu. Kena kryu një standart dyfisht. Për me rujt edhe ambientin, edhe për me rujt, dhe më dhe sigurin. Por, veturat që janë në Evropë, janë ma sigur të ndonjërë, se so ato që e qarkullu në Kosovë. Se në Kosovë kena govdësh, kena vedura 3-4, nëse do me bo politika edhe me rujtë ambientin, interesi jam është me morë dhe 15 vjetë matë vjetër funditës. Po që të kriterë, aerodizel 5, aerodizel 6, si kriterë për rujtën e ambientin, po mëse vendos një bërëkasi kështë tepërt, sa me dëmtu qëtëtorën e besa, nuk është asë standart e evropian. Se në Evropë nuk ki asë një ndalesë se që dinë për import, dhe më tho, me vite, po me standart. Unë e kom bo një kritik, kom marë komendet papame, në fakt e kom bo në rritë sociale, si kom mundësi që nuk gudzon me zhdoganun Kosovë një makinë poshtë 2014-es. 2013-es, 2012-es, 2011-es, 2010-es, nuk e doganën do të për arsyet që unë nuk i di. Unë e thash, nëse është pëndotit ambjendit mërgim, atje kje ziza, traktora, bëpkata, golf dysha që bëjnë tëmë dynion, djegin goma në gjithanët, gomat kereve, djegin atje, djegin bërdhogë, bëhet tëmë nojnë në gjithanët. Pra, a qëndrën kjo, ka vlerë kjo për me thonë që është përndodit ambientit kjo arsyja, po qysh? Unë kom bërë një hullum tim, sepse ku të bëjnë një njësë një gjore, duhet me qenë sama profesional. Si është e rrugluve në Evropë, cilat janë kriteret krysore, dhe më thonë se më mirë me thonë shkaktor të krysur në dotit së ambientit, cilat janë shkaktor krysur të aksidenteve, edhe ku të ki gjitha këtu statistika, dërë në përfundim se veturat që vinë për Evropës janë matë mira se so ato që qarkullojnë, si dëmës matë mira se ato që janë 2005. Dhe përmendimin tam, me mirë është të silët një veturë, që është teknikisht e pranushme për gjithë shtetë, se so me impunu, dëmë thotë qytetarëve, mësë me ble veturë, se edhe qytetarët, nëse ka gov 2, a i nuk mundu me ble gov 8, a i mundu me ble gov 4 e 5, po që është kushtë matë mirë se gov 2, zhdojsh me po shtetin një politikë që mi largu veturat edhe vjetra, së dëmës ato që teknikisht janë, dëmë thotë, që e rrezikojnë edhe komunikacionin, që e rrezikojnë edhe ndotin ambjetin, po ndotë se kërësora për në betin Kosovë, dhe më thoë,
termocentralet, nuk mbi të të. Ajo termocentralet absolutisht. Edhe në kohën e dimnit sigurisht. Po dora njerëut, dhe dora njerëut që djegin goma bërllog në gjithë anët, ova kampanë. Këto iniciativa për shkakun prej qytetarëve janë mirëprit. Shumë, ne kam mbështetje se nisni gjore. Po fatkeqësisht ende nuk kanë mbështetje edhe nga pjesa e qeverisë, edhe shumicës parlamentare. Ça ke mi u thon shqiptarëve diasporës ti? Personalisht si politikan në Parlamentin të Kosovës. Po si politikan spore, ne diasporën e shohim si aset po. Të vendit tonë, dhe diaspora ka shumë me dhonë për Kosovën, po edhe Kosova duhet mi mbështet fuqishëm diasporën, sidomos sportistët, sidomos biznesmenet, sidomos profesionistët e fushave ndryshme, qofshin mjekësore, qofshin të arkitekturës, fushën ndërtimit, etjerë, etjerë, sepse ata janë ambasadorët më të mirë të vendit tonë. Unë e shoh që ka ndryshu qasja e shumë ndërkombëtarëve për shkak se ka pas një takim me filan këngëtare ndërkombëtare, me filan arkitektin, me filan mjekun, dhe besoj që kjo është një krenari për neve. Dhe besoj që Kosova do të mi po me të vërtetë si aset, jo vetëm si vot, jo vetëm si mbështetje financiare, sepse ata në këtë ku nuk janë edhe të përfaqësuar, nuk janë përfaqësuar dendësisht në kuvend të Kosovës, për shembull. Kërkesa ime edhe në kuvend të Kosovës është që diaspora të përfaqësohet dendësisht, mos të hyjë ngarë me neve që jemi në Kosovë, jo pse ne i përfaqësohet me ne përfaqësohet diaspora apo më ndonjëherë nga ju. Nga diaspora drejt për drejt. Te lën me ardhmja diaspora, ardhmë kandiduat jam lekur shoh, apo më çojnë për lekë. Për me kandidu kush e ka pasaportën e Kosovës, absolutisht e ka të drejtë. Po unë po shkoj një hap tutje, sepse çysh e kena vende të rezervuara për minoritete, për vende të ndryshme, që do më pas edhe vende të rezervuara për diasporën, që më pas mundsi drejt për drejt për Zvicër më përfaqësu. Prej Gjermanie, prej Evropë, prej Amerike, edhe ata mos me konë ngarë se na, sidomos na që jena në Kosovë, si kandidat për deputet e kina malet e mundësin më zgjellë. Atje sepse sigurisht i takon malet shqiptarët se kini vend. Ndërso këtu për më pos një takim me qytetarë, me bashkëdhetarë, dhe të me shku në teritorit të larta për me njoftu që jam kandidat për deputet. Prandaj, për diasporën kështë të qenë ma e letë, mi pos përfaqësues drejt për drejt që e din jetën e diasporës, që e din vështërsitë e diasporës dhe e din problemet çfarë kanë ata kur vinë në Kosovë, kur vinë në Kosovë, çfarë probleme është ballafaqohen. Edhe besoj që kish më sim ke pretendime për më shumë se sa deputet në politikën kosovare. Po në kuthin në politikë njëri sidomos ka kërkesë me provu institucionet e ndryshme që me realizu kërkesat. Unë sigurisht kam ma shumë pretendime në jetën politike, sidomos në pjesën ekzekutive, unë shoh veten në pjesën e qeverisë, sepse shumë shpejt besoj që Partia Demokratike e Kosovës me kandidatën e saj për kryeministër Bedri Hamzën e ka mundësinë që të udhëheqë me vendin, sepse kemi nevojë për real politik, nuk kemi nevojë për një politik më thonë vetëm për demagogji, vetëm për fjalë, por kena nevoj për mirëzgjedhje problemet reale të qytetarëve dhe gjithë ata që jetojnë në Kosovë. Tu mbrapa po të shikojmë një foto me ish presidentin Hashim Thaçi. Tani këta janë në Hagë, bashkë me kadrinë dhe të tjerë. Ke marë kontakt? Mërgjim, ke biseduar gjatë kohës janë atje, si deputet, me po, këmë biseduar, ishtë liderin? Këmë biseduar me ta dhe sigurisht gjithë mund kina emocione kër biseduim me ta, këmë folim në telefon, atër këmë kërku me shku me vizitu, në ato momente është ndalu vizita, se i kanë dëprej disa vizita, i kanë rallu vizitat, i kanë bo më shumë bërokratike, dhe prandaj nuk këmë dosh me amor vizitën familjes dhe me shku me vizitu, por këmë bisedu në telefon, po ata jam atë fort se sona mendojmë, edhe pse sigurisht e pa drejt gjitha kjo ngjarje që kanë ndodhur, sepse Kosova pas sa viteve çlirim, sa viteve pavarësi, mu njëllos me një padrejtësi, me një akt akuz të tillë është e pa drejt. Dhe ne e dim shumë mirë çfarë
debatash informatave ndërkombëtare ka pas për rastin e gjykatës speciale për shpinë e verdh, për trafikim me organe që ka qenë absurditet. E tash asni shkruajn, asni presje për atë ngjarje, atë akuzë nuk u ngrit në akt akuzë. Që kjo të rëgën ma shumë qëfar blofi kanë lu serbet dhe rëset, mendimin e fatkecisht e disa shqipfolsave për më ngritë kjo gjukatë dhe Kosova me post pastaj në arinë ndërkomtare një njull shfarë po mundohen me bo, por në besoj foqeshëm në pafajsin e tyre, sepse ushtëria shlirëmtare Kosovës, se që dim një gjithë shqiptarët, ka qenë ato për më mbrojt pragën e shtëpisë, ka qenë mi bërojt drejten për jetes dhe ka qenë ato që mi largu një zullumqar, një masakër, një kasap të Balkanit, se që ka qenë Slobodan Milošević. Urojmë se sa më shpejt të bashkohen familjes dhe të kthehen Kosovës, krenar qëfare kanë qenë gjithmonë. Edhe ne në fakt e urojmë të dhe mundësisht e urojmë me Eduard Rokitje për këta dhe për gjithu që kemë. Elena, ka një pytësor për ju. Atërë, ti do zgjellësh njërë nga dy pytje, cilat të duket ty që të përshtatet pak ma shumë. Mërgim, preferon të kesh pushtetin e një kryeministri për 3 vite, por të punosh vetëm për karrikën tënde, apo të jesh një deputet vizionar që punon në të mirën e popullit? Besoj që kjo e dyta është më rëndësishme. Ti jesh deputet e të punosh për vizionin, për kërkesat e qytetarëve të Republikës Kosovës. Okej. Preferon të zotrosh një pasuri të madhe, por të jesh gjithmonë i vetëm, apo një jetë modeste me njerëz që të duan? Besoj se modestia është virtyti më i madh i njerëzit. Pasunia vjen e shkon, por është ajo miqësia dhe koha që e kalon me njerëz që e mbetet në kujtime. Shumë bukur, preferon të ndryshosh politiken e Edi Ramës nëse do e kishe në dorë, apo të Albin Kurtit? Unë kam dëshirë me ndryshu ato që mëj, dhe besoj që di, kështu që të Albin Kurtit. Të Albin Kurtit. Okej, preferon të jesh njërë ju që bënë gjithka për vetën tënde, apo njërë ju që sakrifikon vetën për të tjeret? Kjo e dyta, unë besoj që në politikë këmë hy për me sakrifiku dhe me mbështet kërkesat e qytetarëve, jo për interesa personale. Sepse, jashta politikës, besoj që kam qenë më mirë sesa kur kam hy në politikë. Preferon të premtosh pak e të bësh shumë, apo të premtosh shumë e të mos bësh ndoshtë asgjë? Unë e preferoj me premtu pak, besa me full, mos me premtu asgjë, e me realizu premtime në vetë vetë në bazë kërkesave qytetarëve. Preferon të ecësh në rreziqe të mëdha për të mbërritur qëllimet e tua, apo të jetosh në mënyrë të lehtë, por shumë larg qëllimeve që ti i ke? Pa rreziqe nuk ka dhe sukses. Kështu që besoj edhe pavarësinë e vendit se shumë arrit pa shumë rreziqe, pa shumë sakrifica, pa shumë mund. Kështu që rreziqet kalitin gjdo njëri, pa marësit politik apo ju politik, që aj të tërguhet se qëfar karakteri ka. Preferon të kesh një personalitet të një njëriu që nuk harrohet as pas vdekjes, apo të jetosh sa të jetosh i lumtur për vetën të ndër? E para, besoj sepse ndëlidhët dhe me gjitha qëndrimet e mija që karakteri është që e mbon njëriu të mos harrohet, dhe besoj që kur e angazhosh në politikë, vazhdimisht të thuhet kjo që ku të hysh në politikë, mos të harrash edhe me që shfarët të kam bështetur. Edhe këtë aspekt edhe është mirë që politikani mos të harrohet ku të largohet për politike dhe të vlerësohet, si do mos të dihet vlefta pas si të largohet për politike. Preferon të heqësh dorë nga Kosova, duke bërë politikani mëj mirë dhe mëj suksesshëm në Shqipëri, apo të jetosh në Kosovë si një deputet që nuk ka ndo një vazhdimësi të sukseshme. Jënë pak të vështira, kështë vështira me zhjo. Më në preferoj atu ku jam, më përfatsu sa më dënsisht vendin, sigurisht që
e shoh në të armët të largët, ndoshta edhe si një lloj konfederate shtetin shqiptar, po kjo është një kusht shumë të gjatë. Po besoj që ne do të japim kontributin ton në këtë pjesë, kështu që unë e japim kontributin tim në Kosovë, atu ku njerëzit më njohin më shumë, atu ku më i përfaqësu kërkesat edhe vlerat çfarë ka Kosova, po besoj që ne edhe Kosova dhe Shqipëri do të pasim një bashkëpunim më të madh që do të më jap kritika edhe Albinit edhe Edi Ramës në këtë aspekt, që nuk do të më shyr karrikat e tyre, po do të më shyr interesin e shqiptarëve. Se këta dy shyr karrikat e tyre, edhe Rama dhe Albini? Tash nuk unë nuk duam të fol për Shqipërinë, po për Kosovën e kam po që ka një hendek të madh i krijuar pasi ka marrë Albin Kurti pjesën e kryeministit, që nuk është mirë. Edhe unë kam bërë kritikë edhe Edi Ramës edhe Albin Kurti, sidomos që ka pas ballafaqime jo të mira në opinion, sepse në fund ditës Shqipëria dhe Kosova është më e madhe se Edi Rama dhe Albin Kurti. Faleminderit shumë, ky ishte pyetësori, nuk? Faleminderit shumë edhe për pyetësorin. Mbarova me pyetësorin. Marrësh ke pyetje? Po, a beson se folim tash për Shqipërinë, për Kosovën, a beson që mund të më arrit dikur në bashkinë kombëtare ose në Shqipëri etnike? Unë besoj. Ose apo punohet në këtë drejtim? Po, nuk punoj më të si politikan ose i PDK-s. Realisht nuk është duke punuar në bashkimin kombëtar. Por unë besoj në, edhe nëse dëshirojnë me bë bashkimin kombëtar, Bashkimi Kombëtar neve nuk na duhet nëse jina shtetet të dopta. Ne duhet të forcojmë shtetet tona, duhet të jenë të fuqishme, që e kanë një standard jetësor të mirë dhe që arrinë me kuptu vizionet evropiane. Po ta kishe shkopin magjik, mërgim, shkopin magjik me ndryshu, tak, tak. E kishe bashku apo se kishe bashku direkt? Unë në magjik nuk besoj, po nëse kisha besu në mërkulli, unë isha lutë që mu bashku. Ishe lutë që mu bashku. Dhe... Kushe ka politikën më të mirë, Shqipëria, Kosova, që ta lidhim pak se disa. Kushe du të më konë kërministër i Shqiptarisë tani nëse vona, se ne e vomë. Krye qitetit, Prizrenit. Besoj që kjo pytje për shumë spjegime dhe sigurisht të këta dy s'ka me qenë asë një honi, se biologikisht nuk është e mëshme. Ja, nuk kanë kemi. Urojmë, në bojnë një marvejshën e ti, ndoshta ti dhe t'jesh presidentën e kryeministër. Kështë kënë ide e kjeqë, interesant, e? A e bashkojmë pra bror kosë? E bashkojmë, që dura? Ju fletë presidenti me kryeministër. Që shku bëhet politikë. A, interesant, shumë interesant. Mërgim, realisht pata kënësi që të pata sot në Folship Show, unë kom dëshirë që je gjeneratë e re, jenemi si moshatar, kom dëshirë me i supportu një farë forme moralisht njerëzit që merën me politik, rinin që merën me politik për vizione më të reja, sepse dashtë e s'dashtë ti, mosha s'jel diqka më të re. Se sa një gjenerate vjetër, veç prej moshës, prej asaj që i thonë rini, ka mundësi më argjona më të reja, dhe kështu që une të japë shumë urime dhe suksese në rrugtimin tëndë, edhe mos undal, me qenë zje me pretendime për më lartë, mos undal, ne si diaspor, thash dhe e, ne smarim veç ka bëhet anej, veç ne kemi dëshirë me votu njerëzit që janë sinqert, korrekt dhe bëjnë për popullin tonë. Dhe ata që bëjnë, ne ju hapim votën. Kështu që, si deputet ke fitu 3 herë, besoj që nuk kështë fitu 2 herë, 3 herë, pa pas bëjnë diqka mirë. Nëse vjen mundësia për ma shumë, kena me testu edhe ty, për me ta dhanë mandatin e dyta, jo. E shojmë, nëse s'punan me të parin, dytit s'te hapim. Kjo është mundësia mirë, sepse me të vërtetë demokracia e ka që të rezultat. Mos harroj janë të folë presidentin të momente, koncentrimin tam, agendën tam e kena rritë shumë, kështu që... Unë është përbaj parlamentin nëse s'punë në kryeministër, po t'kallë zë. Pa ku mërë, po me të vërtet kena nevoj shumë edhe për kritika, sepse njeri pa kritika nuk eshe se si popodan. Ndo njëherë unë i dëgjoj ma shumë kritikusit se sa ndoshta dhe meqet mi, sepse meqet të mi ndoshta pe i keqarë dhe ka mundësi që edhe nuk mi thujnë njësë gjera. Dhe vlerësoj shumë, si do mësë kritikën, që e ka synim me ndryshu, do më thoh, fenomenin. Bra. Jo vetëm personin, nëse. Kështu që gjdo fenomen, si do mësë
që be intelektualve, për njerëzve të ngritun që e luftojnë fenomenin e keq, unë e vlerësoj edhe munduhem ta më reflektu. Se edhe na nuk kemi pagabushëm brenda politikanë në gabushëm shumë. Absolutisht. Kena mundësi më reflektu. Po do të më di që sidomos deputet e kanë një rezici veçantë sepse ata që zgjedhën në kuvent Kosovës politika që kanë me votu në të ardhmen kanë ndikim 10 vjeçore më shumë, sepse ligjet nuk ndryshohen çdo vit. Prandaj është shumë e rëndësishme mi pos qytetari parasysh nuk po votoj vetëm për një person, po votoj për një njerëz që do të mi pos parasysh që një lësh komë pos ndikim, domethënë 10 vjet e tutje. Mërgim pyetja fundit. Unë si presidenti Kosovës tashmë e Shqipërisë. Edhe Shqipëri, ja, shqiptarisë, po vërtet se më e bëu bashkë, u bëmë ova në fakt, po vërtet. Do kishte qenë shumë mirë edhe sot me pas një president vesh. Dhe Shqipëria dhe Kosova, veç një, letë jenë dy kryeministra, por në fakt i president do kishte qenë ideale me qenë për dy shtetet. Kjo do ishte e mirë, në fakt. Do një ide e mirë në... Ide e shumë e mirë, pa, imagino, me qenë veç një president për dy shtetet, letë jenë dy kryeministra, s'ka problem. Se... Presidenti Shqiptarve. Presidenti Shqiptarve, me qenë njëzina për fërësën zidhve, do ishte shumë ideale dhe shumë e bukur, në fakt. E kryeministrat pastaj interesant qysh edhe kapën në veti, shumë interesant se në shqiptarë të individit, se individa kena sukses, kur bona 2-3, e hubim, ata. Mërkim Lushtaku, e ke pashaportin e Zvicrës, qëtash e ke, ja? Sofort të japune. Edhe më arë mu bo parlament, deputeti parlamentit Zvicran, e me jetu në Zvicrë, e ke rogën 30.000 franga në mujtë. A e në regull? A pajtosh? Nuk pajtona. Se? Po besoj që jeta edhe me pak është ma e mirë se so një vend tjetër që ki mundësimi marrë dhe ma shumë. Por... E bërë një marveqe tjetër. Hajde. A mu me kohë ero deputet i Parlamentet Evropian. Me përfasu Kosovën. Që i përfasoj edhe Kosovën, po edhe Shqiptart, ku jetoj në Evropë. E bukur shumë. E bukur shumë. Mërgim, kënërsi që ishe, ja ku ke kamrën, tu jepi mesaj si pas dëshires tonë dhe si pas qefit tonë. Falemderit shumë maspore për mundësin. Uroj që të keni suksese. Si që po keni vazhdimisht në çdo emision, jemi duke i përcjellë në vazhdimësi, sepse na shfaqet në për rrjetet sociale, kjo është një pjesë që jeni duke punu, është një pjesë që tregon suksesin e juve. Për shqiptarët, sigurisht që unë e kam mesazhin kryesor që mohen si familje, sa më afër me njën tjetërin, mos të harrojnë traditët shqiptare, dhe të duan atë dheun, sepse atë dhe tjetër s'kemi. Dhe përveç saj të besojmë në Zotin dhe të punojmë drejt dhe të punojmë për një të ardhme më të mirë kudo që jemi. Faleminderit shumë për mundësinë. Uroj që kemi më po jo vetëm në Zvicër, por edhe në Kosovë në ndonjë emision tjetër. Shumë faleminderit edhe përveç rrjeteve sociale edhe në radio televizionin seni. Prime Time çdo shtunë 20:30. I dashur deputet Zoti Mërgim Lushtaku, faleminderit që ishe pjesë e Folshipshow-t. Ne të përcjellim me Duart Rukiti dhe Big Up nga Jonas. Faleminderit shumë.